Mendoj që është një pik morali për skuadrën, kemi bërë mirë dhe kënaqësia pa diskutim që është për skuadrën dhe për pikën e marrë në Vlorë, duke ditur që fusha e Vlorës është një fushë e vështirë dhe mendoj që sot kemi treguar që jemi një skuadër e vështirë për të mundur dhe mund të bëjmë mirë dhe në vazhdimsi. Shiko, kriza, unë do të thosha që ne kemi pasur oscilacionet tona në këto ndeshje, kemi bërë një hap të gabuar në Gjirokastër kundra Laçit, por shpresoj që kjo pikë të na japi forcën e duhur dhe të na japi kurajon për të vazhduar, sepse unë mendoj që gjithkush duhet mendoj që ka forcën për të bërë më mirë dhe për të larguar nga kjo pozitë që jemi aktualisht. Si presoni në ndeshje lojën? Mendoj që ka qenë një lojë disi e barabartë, në disa momente pa diskutim Vlora, sepse normalisht cilësit skuadrë flamurtarit i ka qenë pak më qartë, do të thosha, në ndërtimin e lojës, por ne kishim ardhur për mos të humbur realisht, për të marrë atë që mund të merrnim, por ndeshja mund të, siç mund ta fitonë flamurtari, mund ta fitonë edhe ne, sepse unë mendoj që i kemi pasur raste të ne si skuadër, kështu që normalisht. Që mendoj që kemi bërë mirë dhe duhet të kënaqemi me këtë pikë që kemi marrë sot. Për një krizë, për një skuadrë ndoshta demotivuar që vjen këtu në Vlorë, po s'duk shumë për shumë lojë. Shiko, ne do të bëjmë punën tonë deri në fund. Ne jemi, unë mendoj që është një grup me cilësi shumë të mira dhe normalisht ka eksperiencën e duhur për të dalë nga kjo situatë. Pa diskutim që hapat falsë, si që ishte ajme Laçin, na ndëshkojnë dhe nuk na japin atë shpejtësinë e duhur për të larguar nga kjo pozitë, por shpresojmë që me eksperiencën e çunave dhe me cilësitë që kanë ta largojmë sa më shpejt këtë situatë.